Jam sot shumë nderuar që me familjen e mikut ton shumë të çmuar, shumë të shtrenjt. Që unë kam njohur që kam qenë student, që kam qenë fëmijë me të malun që i dha kaq shumë sportit, i dha kaq shumë sipërmarrjes, i dha kaq shumë filantropisë dhe mbështetjes së talenteve të reja, i dha kaq shumë disa ikonave në qytet, duke filluar nga televizionet e para, edhe mbështetja e gazetarëve të rinj, tek teleferiku i famshëm i Dajtit, që është sot një ikonë edhe një nga pikat më të vizitueshme të Tiranës. Ai sot nuk është mes nesh, por ne duam që të jetë mes nesh edhe me një prezencë simbolike. Rruga nga medreseja deri tek Unaza do të mbajë emrin e tij si një kujtesë për brezin e ri, për gjithë ata që ndoshta nuk kanë qenë bashkohës së Metit, por që duan të rrethohen nga sinjalistik që kujtojnë më të mirën e qytetit tonë, edhe njerëzit më bujar, dhe me zemër më të madhe dhe më guximtar, ndonjëherë deri në çmenduri për të bërë çudira që ne nuk i mendonim kur, siç ishte teleferiku, apo për të qenë pionerët e parë në media, atëherë kur mendoj që s'kishte sot hapësirë për të promovuar gazetar të rinj apo për të promovuar ide të reja. Kështu që Miranda, ta kujtojmë gjithmonë Metin. Jam shumë i lumtur që e shoh shtëpinë tënde plot, edhe uroj shumë që të shtohen nipat dhe mbesat dhe të kujtojnë nga gjyshi njeriu e mirë që na ka mbështetur të gjithëve, dhe që me guximin e tij ndoshta ka bërë dhe disa të tjerë që mund të kenë qenë të fjetur të bëhen më guximtar, të provojnë më shumë, të synojnë më lartë, kush rrezikon, kush guxon, bën mrekullira. Dhe më vjen mirë që për te mrekullive që Meti bëri personalisht, ne të kemi edhe këtë akupunktur, këtë gjilpër në trupin e qytetit, që do na kujtoj gjithmonë emrin e tij të mirë. Edhe ne jemi shumë të emocionuar, të vlerësuar me këtë emër që po i jepni rrugës Muhammed Malon. Për ne është nder, edhe për fëmijët e mi është një vlerësim shumë i madh.